Ndim ki, që ka dërguar e izotria. Po shua e këzima, më zmërtit ne. Poli me të e zinë. A i vendim, nuk është. Aman. Nuk më ka si... Vije specialisti po ti ma shem të një, unë qatë dëbër. Por tani, ajo është për të shem se ka dalë në institutin. Okej, a i... Nuk është për të shem se më ardhëm për të shem në Qiev. Njërëzit më shilejnë për jashtë. Po jo, më nuk do lehenit për në shimit. Po shimit, në shimit, në shimit, në shimit, Jo, jo, ku do shkoj? Hajde verifikoj. Hajde verifikoj shtëpinë. Çolli, o zonjë, nuk e diskutoj që jetën. Ato tere çfarë do bëj? Ne shtëpi nuk po vin dyshim atë ti tani. Ulemi diskutoj. Me këtë letër që ka, me këtë letër që ka sjellë izotria, ai izotria që ka dërguar, nuk është letër kjo. Që ka sjellë ai. Po marrësi ka marrë vendimin e bashkisë. Kardi si do të shkojmë. Çfarë keni paguar? Po, e kemi paguar. Shumë rregull, pra, un po të sjell diçka. Ajo, ajo si ndërtesë ka dalë gjithë katër. Çfarë vendimi ka bashkia ka vaj për banorët këtu te kabinat e plazhit? Atëherë informacioni banorëve ka ardhur me shkrim që janë DS4. Jo, nuk, nga instituti, neve nuk e ka ardhur. Ka ardhur vendimi nga instituti që janë për të shënuar bursi banesa, sepse nuk janë të banueshme për momentin. Tani, po vinë specialistat, kanë ardhe dhe përfajsusit i KMT-së Tiranës, kanë bo verifikimin, kanë ardhe përfajsusit e bashkisë i KMT-së e Kavajës, që do bëhet shemja objekteve. Është bërë edhe vendimi me qirë bashkja këtë. Për sa objekte? Për gjithë objektin e gjithuës, gjithërin. Fiks nuk e di unë, se nuk jem unë specialistë, unë jem drejtori i shërbimeve. Ku do shkojnë këta banorë pasi? Atëherë, është marrë një vendim me sa di me këshillë bashkjak që gjithë banorë do kemë bonus qiraje deri në sistemin. Po sistemohen përse i këtu? Po jo, këtu nuk e di dhe shtë i fikse. Se ku do sistemohen, t'ju them kotë. Pra do marrin bonus qiraje. Po, po. Të gjithë banorët do marrin bonus qiraje deri në sistemin publik. Juve si bashki i keni lajmëruar këta të largohen nga shtëpia? Po, banorët janë lajmëruar, janë informuar. Kanë 2 javë që janë lajmëruar për pjesën e sistemimit, që të heqin gjithë që kanë brenda shtëpisë edhe të spostohen. Faleminderit. Asgjë. Ai parafozi që fori më. Neve. Ju si banor çfarë keni? Ne si banor ka 30 vjet që banojmë aty. Po. Edhe i kemi qenë kontaktus të regull me pagese qaras. Sa familje bëhet la? Ne bëhemi, me këto moris tu, bëhemi rreth 12 familje. Gjithë kampi këtu. Edhe këto që kanë bërë? Nuk në ka dhënë urdin me fjalë të prishës që ka rënë tërmeti, po e kanë dhënë sot me fjalë atë datë që ka që kanë sjellur këto, para një jave. Edhe sot do ju fusim me qira 120.000 lekë. Tre familje ku do shkoj 120.000 lekë? Me bonus qira. Tani kjo është absurde që po bën kryetari bashkisë. Juve tani ne kërkojmë t'i alirojmë zotërisë, na hapi çersa, të futemi në shtëpi, t'i fusim mallin, siç do e shikoni vet që jeni ashtu, edhe të marri ato që duhet për ta ndërtuar. Se ato e marrin për ndërtim, nuk e marrin për shesh lulje. Banesa juaj është Banesa ime është DS4 pa. Ai në dijeni ti që? Jo, në asnjë mënyrë. Në asnjë mënyrë nuk jam në dijeni. Kur është bërë verifikimi që është? Verifikimi është bërë në 2019, gjoja ka ardhur një zotëri aty edhe ka filmuar një shtëpi aty mrapa. Edhe i ka pasur ca tavane dhe ca tjella të rrezuara në tokë, e thotë që këto janë të pabanueshme, janë DS4. Po letër neve nuk na ka ardhur që është DS4. Kjo është gjithë loja tani që po bëhet. E dinit ju që do shëmë e shtëpia? Vetëm kur na ka ardhur para një jave letra. Me fjalë, sipas këtë që lexon letra me fjalë, lexeni edhe ju. Ju keni jetuar në këtë banesë ndërkohë? Në këtë, jo, në këtë jetë. Dimë rever këtu kemi jetuar. Shtëpinë i kemi me numra nga bashkia. Unë e kam 44 numrin e shtëpisë, sipas regjistrit themelitar. Njëri tjetër nuk ka ardhur që të na thotë si që shtek, përveç letra. Çfarë interes? Mund të ndërtojnë vet. Çfarë? Hotel,
palat, me ikin e fjallet tani. Nuk e di, qëfar të duan ata mund të bëjnë? Por të kemi 30 vjetë këtu, dhe mbas 30 vitesh, ata të vinë dhe të thotë për 3 ditë ikni. E kuptuan që ne në 30 vjetë ato gabina i kemi gjetur cop, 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 pa dyer, pa dritare, pa banja. Banjat, a i e di shumë i që kanë qenë banja publike, dhe ne i kemi ndërtuar vetë. Okej, okay, nësotëm për 6 muaj, do nga kishin bërë nderin më të matë, nga kishin hequr për 6 muaj. Po të më lënë 30 vjetë dhe të me heqin sot në mënyrë leckash, është shumë gabim. Le të vi bashkia dhe kryetari bashkisë që nuk e di kush është, se kam parë në njëherë fytyrën, të më thotë, do të heqë për arsye të këti projekti apo plani që është bërë në këtë zonë. Do me thënë, unë në këtë zonë do të heqë gabina sepse kam bërë këtë projekt, lulishte, palat. Qa nuk mund mendoj unë për atë se s'mund të bëj aji? Unë mendoj që aji do bëj hotel. Kështu e mendoj unë? A e kam, mbi shtëpin tonë, mbi një shtëpi 30 vjeçare ku dhe suvat, dyer, dritare, qatita, dhe me sinqeritet se ato pikonin, janë banesa 100 vjeçare. Të vi sot aji. Sa familje jetojnë? Në të gjitha, për të qenë e sinqert, jetojmë sa 9 apo se si mbajmë? Jo, 12. 12 familje, që nuk kemi lëvizur nga këto gabina. Nuk kemi lëvizur. Dhe për këta arsye që kemi qenë 30 vjetë këtu, ne kemi bërë dhe shtesa. Tani, okay, keni proces legalizimi? I kemi, ja ku i kemi letrat. Në proces legalizimi, ka dhe shtesa që janë me qeftikat tapije të legalizuara dhe kanë qeftikatën e tapisë. Nuk e di ku janë ata zotërinjt, por unë për vetë time e kam në proces legalizimi. Po, tani, me qiz, edhe kam shtesën. Okej, okay, kryetari bashkisë, do të marri sepse e quan gabinën pronën e vetë. Nuk e ka ndërtuar ajë, se ka ndërtuar kjo gabi, kjo bashki. E ka ndërtuar ujqin në kote në Verogjës. 110, sa ka që është ndërtuar. Të vijaj ta marri sot, përse ma merë? Ma thua që ta marrë për këtë arsye, por nuk ka hardhur dhe nuk ne ka hapur dyert kur kam vajtu në kavaj. Më ka pritur një njeri që unë them as shkollë nuk ishte ai, të më thoshte që, po më tha, ik tha, se ke 30 vjetë që janë tonë atje. Së më ka sjell baba jote, thash. Kush e kërtar bashkisë kë? Një tjetër nuk e di ç'ishte. Jurist. Jurista, ku di gjonë që a ishte. Ai nuk ishte të drejtë, në ratë të parë, istu se që njështë mos të më thot ashtu. Por të vitë thot që do t'je prish për këtë arsye, okej, okay, plani njëra tjetra. Dhe e fundit fare, do të marrë gabinën që e quanaj të vetën, le ta marrë gabinën, por shtesën mos më të cënoj. Nëse do më cënoj shtesën, dijeni se do jem unë e para ty që balë për balë me atë skrepin që quet aji. Unë do jem mund skrep. Halal ja kam bërë jetën, ja kam bërë qëtë, halal, halal, ja kam bërë dhe letërojë dhe të pasurohet kryetari i bashkisë Kavajës. Letë bëhet i pasur i botës të roja i të vdesim ne. Aleksa, nuk është që si me ndonë ti, Aleksa? Si, di, di. Më dhe nga përpara i dole ti këtyre? Pa. Ka i kohë që ka do robot? Du të shpia, sa të vim të shpia, ti, ma të shpia.